Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lajme të mira, miqtë e mi. Epidemiologu shqiptar, studimi fundi tregon se koronavirusi ka pasuar. Epidemiologu i njohur shqiptar Ilir Ali Mehmeti, përmes postimit të tij në Facebook ka dhënë një lajm të mirë për COVID-19. Ai tregon se sipas një studimi të fundit është bërë e ditur se virusi ka pësuar një mutacion dhe po shkakton më pak humbje jete, ndaj në këto momente po qarkullon forma më e re e koronavirusit, që është C6-14, që e shfaq më të transmetueshme, por edhe më shumë të ndjeshëm ndaj antitrupave që mund ta neutralizojnë. Mjeku ka bërë këtë postim të plot në rrjetin e tij social. Ndryshon mënyrën se si sheh gjërat dhe gjërat që sheh do të ndryshojnë. Kjo thënie ka nisur postimin e doktorit, duke vazhduar: lajme të mira, miqtë e mi. Të gjithë ne, pavarësisht nga profesioni dhe edukimi, kemi dëgjuar gjatë javëve të kaluara se virusi ka pësuar një mutacion të ri, i cili e bën më të transmetueshëm atë, që më datë 27 maj filluan raportimet për fenomenin e homoplazisë që po ndodhi në këtë virus dhe që të çonin drejt zbutjes së tij dhe përshtatjes bartës virus. Forma C6-14 ishte e qartë që transmetohet më gjerë dhe është përgjegjës për shumicën ndërmuese të rasteve në nivel botëror, por shumë u çoroditë nga vdekjet e shprehura në shifra absolute që po shtoheshin. Në fakt ky shtim ndodhi kryesisht nga dy faktorë: numri më i lartë i të infektuarve, në fakt numri relativ i vdekjeve ka rënë. OBSH tani deklaron se IFR është 0.6% dhe nga heqja e masave shtypëse në shumicën e shteteve, por vetë virusi po shkakton më pak klinik dhe vdekje, dhe kjo vërehet edhe nga ky studim elitar i publikuar pak ditë më parë. Studimi udhëhiqet nga një profesor që ndoshta është koka më e lartë e virologjisë strukturore dhe është kryer në laboratorët më të mirë të virologjisë. Doktor Ali Mehmeti vazhdon tej me shpjegimet shkencore që vetëm virologët i kuptojnë, por nuk arron një këshill dhe një urim për të gjithë. Forca, miqtë e mi, ju mbrohuni dhe ruhuni duke respektuar këshillat dhe masat e vendosura. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.